Tregjet në Vlorë këtë fundvit më pak blerës, tregtarët në tregun e madh të qytetit të zhgënjyer me situatën teksa pranojnë se fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Ndërsa theksojnë se çmimet nuk kanë ndryshuar, por largimi i të rinjve dhe pamundësia ekonomike sipas tyre ka ndikuar. Me shpresën se diçka mund të ndryshojë në ditët e fundit të vitit edhe pse për tregtarët në Vlorë ka pak gjasa të ndodhë, referuar situatës së krijuar. Ja, shumë e keqe, nuk ka një fare. S'ka në as tek asgjë. Ja, rruga bosh. Si prisni në këto ditë të fundit të vitit? Si ditë e tjera, edhe më keq bile. Si mendoni, s'ka lek, çfarë? S'ka lek. Pensionista me 100 lek ma, marr asgjë. Sa ma. Çfarë po blejnë më shumë njerëzit këto ditë? Ça blejnë asgjë, ça blejnë. Zakonshme, ja, ça do blejnë. Më përpara blini me shumë mirë si janë këtë lek. Si vjet është më keq nga ditë për ditë. Asnjë s'ka bërë kurva. Kanë pësuar rritje çmimet? Jo, çmimet janë në rregull, ja. Malli s'po lëviz fare. Njerëzit janë pa punë, pa gjë. Ikin gjithë të ashtu të rinj. Kanë ngelur vetëm pleq. Ja, çka kanë dhe ja si vinë për ta pleq. Me 200 lekë janë. Tani, çdo njeri ka dalë për të ushqyer, gjërat janë më se të lira, është muaji i festave, gëzuar të tërëve. Tani, çdo gjë, siç e shikoni, ose popullsi nuk ka, njerëz janë të larguar, shumica e njerëzve nuk kanë ardhur. Presim që të na vinë që të ushqehemi edhe neve. Si duken shitjet? Shitja është çik dobët, në përgjithësi jo vetëm Jo vetëm tek ne, po në përgjithësi. Nuk ka fuqi blerëse. Çmimet janë më se të arsyeshme. Më kupton në muajin dhjetor. Vitet e kaluara ka qenë çik më shtrenjtë mandarina, portokallja, domatja, spec për spec, mollë. Tani është më se normale tani që të marrësh në muajin dhjetor kilen e domates 70 lek apo kilen e sallatorit apo qepën apo pataten janë më se normale. Tani fuqi blerëse nuk ka, tregu shumicës nuk as i ka ulur, as i ka ngritur, janë më se normale. Inshallah, presim që të na vinë njerëz që të ushqehemi si neve dhe ata ta kalojnë festën gëzuar. Kanë qenë shitjet. Po shitja shumë e ja plot, po shesim ne. Nuk e shikon tregtarët do ti, po mbushin çantat plota. Ja, shikoj. E thua me ironi, na thy që Jo, se ja, shikoj, ka mbushur çantat plot, goj. Ka? Ka Çka, s'ka njerëz, por me vjet. Po s'ka njerëz, e ku ke njerëz, ja bosh. Çka do të bëjmë atë? Kur janë ditët që ka më shumë pluk me nga vizitimi? Ua, na shi mbaj me ato na vite tjera që mua më është bërë truri si trukomari. Jenë vetë ti bëja. Nuk ka, ka mbaruar, iku ajo, ka ngelur vetëm pleqëria këtu. Rinia ka iku. Rinia shkret iku edhe po vuajnë edhe po bëjnë, neve po vuajmë këtu. Por jo vetëm tregtarët, por edhe konsumatorët pranojnë se edhe pse ditë festash nuk arrin të marrin gjitha produktet e dëshiruara. Sipas tyre çmimet, por natyrisht gjendja ekonomike ndikon tek këta të fundit. Keni bler për vit të ri si vjet? Ore, na dha ai gjatë ja harrova se që na dha 100.000 lekë ai. Plot i kemi. Na ka dhënë 100.000 lekë, ta them sinqerisht, nuk të gënjej. Me ato 100.000 lekë, unë marr vetëm për ilaçet e zemrës, se jam operuar në zemrë, e shiko me fakt, jo kështu, me fakt, me fakt. Marr 170.000 lekë ilaçe në muaj. Po për të blerë për vitin e ri, çfarë do blini, çfarë keni menduar, do bëni shpenzime shumë? Unë i kam të zhgarkuara të gjitha, po mori plaka do ha unë, se me plakën jam sandisur. Po mori plaka do ha unë, po mori plaka edhe unë, shëndet u vejnë barë edhe juve. Ulja e fuqisë blerëse ndihet edhe këtë fundvit edhe në tregjet e qytetit të Vlorës. Sipas tregtarëve nuk ka konsumator, ndërsa pamundësia ekonomike ka ndikuar në uljen e fuqisë blerëse në këtë fundvit.